Parlamenti Europian ka miratuar një rezolucje cilëson udhëheqësin bielorus Aleksandr Lukashenko si bashkëpunëtor të krimeve të Rusisë. Në një raport mbi marrëdhëniet e tij me Bielorusinë, organi thotë se regjimi Lukashenko ka mundësuar luftën e pajustifikuar të Moskës kundër Ukrainës. Prandaj regjimi mban përgjegjësi për shkatrimin dhe dëmin e shkaktuar, thuhet në rezolutë. Ai u bën thirrje institucioneve të tjera të Bashkimit Evropian dhe vendeve anëtare të ndjekin penalisht zyrtar bielorus të cilët janë bashkëpunëtor në krimin e agresionit, krimet e luftës, krimet kundër njerëzimit dhe krimet e gjenocidit të kryera kundër Ukrainës. Kujtojmë se Lukashenko lejoi Vladimir Putinin të përdorte Bielorusinë si një piknisje për pushtimin e tij në Ukrainë.